Jo shtrejt, po te për shtrejt është. Ka me marë, ka. Hajdin Mirena nuk e ka idenë se si ta blej një banesë për të birin. Çmimi për metër katror është rritur dukshëm. 5 vjet më parë, Mirena kishte bler banesë në lagjën Dardania në Fushë Kosovë 502 euro për metër katror, ndërsa tash facës po gjejnë në 900 euro. Unë kam djalin punësh, i ka 30.000, nuk ka shansë me ble banesën, a me rrugë edhe me maj 30.000, ma shansë ka me marë, s'ka shansë, rruga 600 euro, po në kurs nalët, e me ble banesën edhe me hongër, s'ka shansë. A i thot se edhe cilësia e disa banesave nuk është në përputhje me çmimet. Me bo me shku mi këqyrë gjinja, qëta që u dridhë toka, kërit për jashtë në janë ka gjinja. Janë qane, i kanë maru shkele shka, për marujnë qashtu. Jo vetëm për Hajdin Mirenan, por blerja një banese del të jetë fort e vështirë edhe për shumë qytetarë. E kanë të papërballueshme çmimin aktual në treg dhe pa ndërhyrje institucionale, ose për të zbuluar çmimin, ose për të ndihmuar familjet për të dhënë një banesë, unë mendoj që një qytetar me një jetesë mesatare në Kosovë e ka të pamundur. Rritja çmimeve lidhet edhe me shtrenjtimin e materialeve të ndërtimit, për të cilat ATV raportoi javën e kaluar. Ngritja e këtyre çmimeve është i ngutshëm edhe qëllim keq, për arsye se një numër i madh i tregtarëve vetëm se i kanë stoqet e grumbulluara të cilat janë ble më herët, edhe nuk është me automatizëm kjo mbyllje për të cilën nuk e dim edhe sa do të zgjatë që ka ndiku. Rritja e çmimeve në ndërtimtari pritet të reflektohet edhe te qirat. Rritja e metrit të katror për blerjen e banesave indirekt mund të çojë edhe te rritja e qirave të banesave për fyzuesit e atyre banesave që tentojnë ose duan t'i marrin me qira. Sipas një kalkulimi, kur tani për metër katror, çmimi ka kaluar shifrën prej 1.700 euro për të bler një banesë 60 metra shkatror në Prishtinë, me vlerë rreth 120.000 euro, një qytetari në Kosovë që merr rrogë mesatare i duhen rreth 15 deri në 17 vjet punë. Për të njëjtën banesë, në Shqipëri duhen 10 deri në 11 vjet, në Serbi 13 deri 14 vjet, ndërsa në Maltëzi dhe Maqedoni të Veriut rreth 9 deri në 10 vjet punë.